Djaloshi 70-vjeçar i cili nuk arriti t'ju mbijetoj plagëve të marra nga granatimet nga pushtuesit serb në vitin 1998, sot është i shkrirë në bronz nga skulptori Mitrovicas Sabri Behramaj. Ai sot gjendet për krah komandantit legjendar Adem Jashari në qytetin e Skënderajt, ku shumë vizitor pas zbulimit të kësaj shtatore kanë ardhur dhe qytetarët për të fotografuar dhe për të pasur kujtime me të voglin Leutrim Ahmeti. Sot ne jemi shumë të emocionum, po jemi edhe të lumtur se sot në mesin ton vllau Leutrimi na u kthye në qytetin ton. Leutrimi simbolizon gjithë fëmijët e Kosovës që kanë rënë për lirinë e Kosovës dhe ai tash nuk është i vdekur, pa është në mesin ton. Na jemi si familje shumë të lumtur, ku sot çdo fëmijë e sheh për shembull edhe me sën histori të kalumës ton edhe ndërpreza. Po ndihem shumë e plotësuar, shumë e kompletuar, sepse realizova një kurs që përcaktua veti për një rrëfimi të një nëne, për një bashkëbizetimi të një fëmiju me nënën e vetë. Dhe sot jem shumë i lumtur që arrita ta bëj realitet një ngjarje, një histori që vërtet është harruar. Dhe sot po rikthehet për të qenë e përjeshme në një hapësirë që ka ndohë komunës Skënderajt për Leutrim, një hapësirë shumë të bukur. Dhe sot jem shumë emocionuar, shumë i lumtur që arrita ta jetësoj këtë ngjarje dhe këtë strukturë. Sot Leutrimi personifikon 1430 fëmijë të vrarë në kampin e Kosovës, e me cilën nuk është marrë askush dhe nuk është vënë drejtësia në vendin e duhur. Leutrimi do të jetë shumë dhe në vazhdimësi, ai do të jetë një sintezë e sakrificës së popullit ton, karshi gjenerata dhe brezave të ri dhe ju besoj e patë dhe më dhe historia tragjike e rëmjës ti, fletë shumë, e gjitha jo histori është skalitur jashtë zakonisht mirë nga skulptori, kështu që kjo shtatore do t'ja shtoj vlerë në qytetit tonë. Kjo më jep një ndjesi shumë të mirë dhe një ndjesi shumë të mërzitshme për Leutrimin e vogël. Ne jemi këtu të nderuar Leutrimi që është vrarë në luftë. Krenari, kur e shohëm këtë bust, këti fëmije, këti foshnje, para qytetin, qytet, o krenari e madhe, edhe mos të harrojnë, rinia mas pari, mos të harrojnë vujtë tona, dhimbje tona, që kemë pasë përshë ditën e sotit për shtirimin e Kosovës. Lavdi gjithë dëshmorëve, lavdi veteranëve, lavdi karit popullit që kanë kontribu për ditën e sotit.